punë, edhe Baby G-ja me mire kështu tak tak tak. Normal i thash, Baby G i thash, po pse rrin të më thanë, i thash, jo, si e pozicionu të ngacmu. Jo si e këtu, jo si aty. Thash, po ti me mire një. Jo, tha, po shumë mirë tha që është me mu, tha. Qa problemit ka? He, ja ku e ke? Thash, po ja pra i thash, ti s'di as me fut lojtar në lojë, thash, se ta futa unë lojtarën në lojë. Që me hyë, burr, një diçka, kupton, se aty fillon. Nëse shkojnë aty, tralala, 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 kama, ke parasysh? Kaq, e kaq. Te kamat e Gicilova. Vllai madh, vllai madh, dhun. Për mu pra. Jo, kë Mirë, Gicilova, mirë. Mirë. O vlla. Filloi dhuna, tregojmë kur t'jemi jashtë, tha e gjaj. Filloi prapë si gjithmonë, se kena ardhur me tregu sa të fort jena ne jashtë e mren. Nejse, shkoj te vllai madh me kështu, kur dalun për me i tregu se s'po shifsha me treshin. Kur shohëm me treshin, total në bisedë si për dashurum me DJ Gimbon. Kë mo? DJ Gimbon me Selin. me treshin, 3 orë, 3 orë. Selin me A, Gimbon. I, U, A. O vllai, është hyrja më perfekte që mund të ketë ba. Po mirë tani Stenaldo si qëndroi as Baby G afër. Jo. Po pse kishte Stenaldo me Baby G në një marrëdhënie jo? Juelës ti. Jo, mo, sigur e kriju një farë marrëdhënie. Po jo, më po. E po, me anglishten. Po jo që Po shkoj, u mundu për me i përkthy, po si s'u kuptuan dot. Se kupton dot, ë? Ura lidhëse ishte mali, a kupton? Po mali është në gjumë për momentin. Mali kam frikë se sot miru pafshim. Ja. Se besoj. Edhe ndoshta mos e varet si duket nga jashtë, se ne shohim nga mren. Ka që ishte? A s'ka ndodhur gjithë ato habere, më? Kam qenë me lloj gjumë. Ka që ishte? Po më e rëndësishme është kjo e DJ Gimbos. Dhe Miri që shkoi gjysë orë për të anku për i gicilim. Po që njëta histori më, po prapë, që njëti lloj debati. Jo, po, tani, Përveç se Gimbos, edhe kësaj gjës, me mirë është njëti lloj debati. Pse më preke, ikën ankohet, pse më thu këtë, pse më thu atë. Që njëta bisedë, olla, gjithmonë. Kjo është acarimi. A do doje DJ Gimbo mu martu? Kush kërcen Napoleonin, nuk u përgjigj. Nuk u përgjigj DJ Gimbo për martesë. Imagjino. Sa hyni? Por mos harro se marrëdhënia Miri Selin, qysh me hyrën teme, është ftof. Jo, nuk është top, jo. Ha? Nuk është top. Po është, zhalla më, po nuk, se edhe se kam thonë me të drejtë, se Jo, kam di, pas, di. kam pas vendin tjetër vend, po. E pesi qa bëri ai skuthi dje. Po, e pash, e pash. A po s'kisha pik me fajt. Po jo, e për të na nxjerrë jashtë binarëve është. Po pra, po nuk i thënë ato një femrë. Mua s'më nxjerr dot jashtë binarëve, se Nuk e mon shef, me ai as ty vete. as mu, nuk shef kështu. Ku? Ai vetëm ta fut, ta plas. Po e di unë atë pjesë. E pesi sa i shpirt zi Po pra, është. po këto sharjet e mia nuk merren këto me këtë. Po pse të mijat janë marrë në herë për Vetëm bazë. tonat merren. Se Kristi bën si gjunaf gjithë ditën. Shkon ke femrat, o zemër, o kështu. Shkon ke femrat, merret me femrat. O zemër, atë prej, do vi qik diskutoj, atë përqafoj qik, bën kështu, a kupto ti dhe se marrin dot për. Vjen prajmi pastaj i ngrihet zëri aty, flet bukur. Ja do shohim sot.